Interesimin për artin e kishte patur që fëmijë dhe për të ndërtuar rrugën e tij drejt suksesit kishte filluar që prej kohësh kur ishte nxënës për ta vazhduar më pas edhe në studime. Teksa sot gëzon një numër të madh të ekspozitave të mbajtura, çmimeve të fituar dhe mozaikëve të krijuar, ishte pikërisht mozaiku i murit të kujtesës, i cili këtë ditë vërtet ka marrë vëmendje të madhe, me plot të drejtë për të cilin Fatos Kabashi në fakt punoi me ditë të tëra që mori jehonen më të malë, kështu shkruan Kult Plus dhe kështu kam vendosur edhe unë të bëj prezantimin e të ftuarit që vjen sot me zërin e ti në valet e Radio Shkodrës. Fatos, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën Radio Shkodrës. Faleminderit ty që bëhesh pjesë e Radio Shkodrës dhe njëkohësisht dua të të pyes në fakt për incidentin, nëse do të mund ta quaj të tillë faktin që nuk ju kushtua rëndësi autorësisë së mozaiku. Pse ndolli sipas teje kjo? Po hy direkt në temë. Pjesën e kisha si pjesëmarrës, domethënë aty, si pjesëmarrës, domethënë si autor dhe jo asaj vepre. Mirë po, nuk mund ta quaj askënd fajtor për këtë farë pune, sepse ndoshta edhe koha e pandemisë, domethënë e ka bërë të bëhet kjo neglizhencë, domethënë edhe ky rast që ka ndodhur. Sepse nuk është vetëm rasti im, domethënë mirë po edhe organizimi në përgjithësi nuk ka qenë domethënë në nivelin e duhur, sepse aty ka pas më qenë edhe delegacioni domethënë nga qeveria, mirë po edhe ata nuk kanë qenë aty, sepse kjo është ngjarje shumë e madhe domethënë për gjithë popullin shqiptar kudo që jemi, sepse mbi 400.000 persona domethënë popullate shqiptare kanë kaluar për atë kufi dhe kjo është mund të quhet një ngjarje mbarështore domethënë për me qenë aty domethënë të gjithë. Për ta sqaruar, në fakt pra është në kufirin mes Kosovës dhe Maqedonisë. Po, aty gjende domethënë mua në vendet domethënë aty ku kanë kaluar edhe popullata shqiptare domethënë që kanë kaluar andaj. Po sipas teje nuk u bë qëllimisht e gjitha kjo për të mos u përmendur apo ishte thjesht aksidentale? Nuk më i me qujtë askënd fajtor, dhe më thënë, ndoshta ka qenë rastësishme, ndoshta dhe nuk ka qenë mirë, po onë si krijus, nuk mund të quaj dhe nuk do të quaj askënd fajtor në këtë rast. Mirë, po onë si artist, dhe më thënë, veç e kam shprej, dhe më thënë, atë pakënaqësin timit, dhe më thënë, që e kam një vetën, jashtëzakonisht, dhe më thënë, jo mirë, sepse kur jam nisur, dhe më thënë, nga shtëpia ime të shkoj në inaugurim, dhe më thënë, të këti mori, që është i realizuar në mozaik, kam shkuar me vullnetin më të madh, domethënë që e kam pritur me padurim këtë inaugurim. Mirë po, ajo ndodhi siç ka ndodhur dhe unë u ktheva i dëshpëruar domethënë nga ajo hapje. Të kanë kërkuar ndjes ndoshta pak më vonë? Jo, domethënë ende nuk u ka kërkuar ende ndjes për këtë rast. Edhe nuk pesë që të me kërkoj dikush, dhe më panë të me kërkoj falje për këtë rast. Mirë po, unë kam shprehur edhe pak arsye time, sepse kjo nuk ka preku vetëm mua si krijues, si artist i vendit tim. Mirë po, kjo ka prek edhe të gjithë artistat në përgjithësi, dhe më panë, sepse është një mas interesim, dhe më panë, të mësi i pët një artisti, dhe më panë, që ka punuar 6 muaj ditë në këtë mozaik, të mësi i pët rasit një minut i përshëndes, dhe më kanë ata misafirë dhe ato media. Dhe këtu në fakt duhet të ndalem, sa kohë të ka marrë? 6 muaj dhe në trego disa nga detajet e punës të këti mozaiku, muri i kujtesës? Mozaikun kam filluar që nga vitit kaluar, dhe më thënë nga gjysë muaj fitorit, vitit të kaluar e deri të fundi i muaj mars i këti viti. Dhe që për afërsisht, më me qua që ka qëtë në 6 muaj, dhe më thënë punë. Më në quatë edhe intenzive, sepse kur të remi 6 muaj janë kogje dhe muaj, mirë po, kur të në fjallë për një vej për kaqë të mave, atër të dhe ato janë, është koha pak e shkurt për të realizuar, si dhe mos në teknikën e mozaikot, një teknikë që është kogje delikate, dhe mos në që të merë kohë, kogje shumë. Me qëfar është realizuar, punuar mozaiku? Mozaiku është punuar nga guri natural, të gjithë kockat janë të gurit natural, dhe më thënë. Mirë, po guri natural është dashë, dhe më thënë, të gjindë nuancat të përshtashme, dhe më thënë, të cotë tonë, dhe më thënë, atë njërë, sepse guraletët nuk kanë qenë, dhe më thënë, të gatshëm, dhe më thënë, që blehen në dikonë. Mirë, po të gjithë është dashë të ti përpunoja, edhe ti bia në atë formë, dhe më thënë, deri
në vendosjen e gurëve. Ka qenë e vështirë për ta gjetur, po themi, lëndën e parë të mozaikut? Unë nuk e kam të vështirë të gjej materialin, sepse ka vitit tash që merrem në këtë veprimtari, edhe nuanca të domethënë ngjyrat e gurëve, unë edhe jam me material domethënë edhe i plëcuar domethënë edhe nuk e kam problem domethënë me nuancat. Mirë, po përpunimi e ka domethënë atë kohën e vet, domethënë koha është një pyetje këtu. Në fakt unë nuk dua të prek në ndjenja dhe emocionet të cilat janë të vështira për ty, besoj po edhe për të gjithë ne shqiptarët ajo kohë e vështira e luftës, po dua t'i rikthem edhe një herë sepse dua të marr edhe një herë ndjesinë e mozaikut, muri i kujtesës, dua të të pyes në fakt sa vjeç ke qenë në kohën e luftës. Gjatë kohës luftës, domethënë të vitit 1999, kam qenë 12 vjeçar. Si për mi një vogël, dhe më thonë të mbaj me, dhe më thonë luftën, në përgjistim shumë mire mbaj me, dhe më thonë nga kemi shkuar, dhe më thonë në familje, nga kemi ikë në përmale, në për shatora ku kemi ndenjë, dhe më thonë shatora kemi përvizum, dhe më thonë në mjërë në primitive, në ushqime shumë të tëta, dhe nga një dhe thonë ushqime, mirë po me nësia që jemi ku jemi, sa dhe më thonë në liri, e kemi kaluar të gjitha të ato hekje dhe ato sfida që i kemi kaluar, të fiksuar, dhe më thonë që ato të pështojmë, ato të mbesin gjavë, mirë po kemi kaluar, dhe më thonë. Si të mi, kam pasë fatin të kalej, dhe më thonë, kuplin nga Shqipëria, ne, dhe kemi pas një bikritje shumë të mirë nga dona e Shqiptarëve, dhe edhe kemi kaluar më lehë, ndërsa kjo pjesa kënina që gjendë të ashtë muri kujtimit që është në mozaik, po. Ajo pjesë dhe me thënë, të gjitha të shqiptar që kanë kaluar dhe me thënë vështirësime të maja dhe është e pa përshkrushme hekija që kanë kaluar dhe. Fatos, je përpjekur të kesh kontakt ndoshta ose informacion edhe me gruan e mozaikut, nën Sherifën, kam përshtypjen? Me nën Sherifën... Nëse jeton e ende ajo? Po, ajo jeton, dhe me thënë edhe gjatë inaugurimit ka qenë aty prezent, bashkë me vajzën e staj. Besiane. Po, dhe me thënë në 6 muaj që kam punuar në atë mozaik, nuk kum pas mundësi dhe me thënë të takohë me të, që të njohemi personalisht. Unë kum dëgjua për historinë e staj, për atë fotografinë që është universale e staj, dhe me thënë mirë po, gjatë inaugurimit, unë edhe jam njoftuar dhe me thënë personalisht me të. Edhe jam prezentuar si artiste ajo, jam kryu si asaj vepre. Si ka qenë impakti i parë, kontakti i parë me të dhe si e ka pritur ajo? Kur e pasu më thënë në momentin e fundit që nuk po më bëtë fisa gjatë inaugurimit të të marrë fjallën, une e shpilcova rasin edhe shkova të pakoja dhe ti tregoje që unë jam autori i veprës dhe aty dhe më thënë me njohu personalisht dhe se duha ma aty. Edhe ndihem, do më thonë, të emocionuar, do më thonë, aty në ato qaste, biseduam për veprën, i banëm disa foto dhe kaluam mirë, do më thonë, më falenderua jashtë mase për këtë veprë, do më thonë. Në fakt, Fatos, si ke bërë edhe mozaik të tjerë, apo jo? Po, deri tash, do më thonë, 164 mozaik që këmë realizuar, do më thonë, kështë 100, do më thonë, mozaiku i 164, ndërsa prej vitit 2008 merrna me këtë veprimtari, domethënë. Ke bër një renditje qoftë edhe personale se cili mozaik të ka shpërblyer ty më shumë? Muaj më quaj domethënë tash të është edhe freskët domethënë kjo ende domethënë ky mozaik tash që e kam punuar, mirë po muaj më quaj domethënë që si mozaikun më të madh, më të ndjeshëm dhe i kalem brisa më shumë ti deri tash domethënë të gjithë shqiptarëve kudo që janë. Më në qëjtë dhe më thonë që me edhe është në fëtim përës, edhe në kasilër dhe më thonë një ka qelë dyrë dhe më thonë drejtë fejsit në të ardhë. Mirë po edhe mozaiqet e kaluara që i ka punuar, edhe ato dhe më thonë kanë qenë dhe më thonë mozaiqet që i ka pasër në stile vetë, edhe ja ku jaftë dhe më thonë sot pashtë. Në mozaik të tua ti përshin edhe persona, apo jo? Sepse kam patur mundësi ti shikoj disa edhe në rrjetet tua sociale, por duhet të të pyes, kë person nuk do të përshije ndoshtë asë njëherë në punimet e tua? Nuk do të përshije. Pasa pytje e... E vështirë. Nuk se dirë të se ti përgjigje në thonë në kësaj pytje. Mirë, po nuk di çka të them për këtë. Nuk do të përjashtoj askënd, pra. Jo, ne si krijuar, domethënë si artistat që jemi,
pa marë parasysh dhe me thonë se si zhvillohet politika në vendin tonë ose në një vend tjetër, dhe me thonë ne do të jemi aktual, dhe me thonë do të jemi dhe me thonë për të gjithë, dhe me thonë artisti mund të quaj që është i të gjithëve, nuk dhe në politikë, nuk dhe me thonë kësi gjëra, dhe me thonë artisti është i të gjithëve. E qartë, e kuptoj. Kemi mbërritur në fundi, në pyetjen e fundit në fakt dhe dua të pyes në fakt se çfarë premton të bësh në të ardhmen. Si më sillva si artist figurativ që jam, do të vazhdoj domethënë me këtë punë, do të qesh kuadrat e reja domethënë të rive domethënë në shkolla, ja në sel. Patyshim edhe kam edhe kërkesat të tjera domethënë që janë duke i punuar, e kam edhe disa projekte në një ardhmë të afër domethënë që janë duke biseduar për të realizuar, si në vend dhe jashtë vendit domethënë që i kam. Besoj që në një ardhmë të afër do të publikohen ato vepra që do t'i punoj. Me Zipo i presim, në fakt të presim edhe ty në studio, pse jo, kur dojtë që të jesh i pranishëm në Shkodër, nuk e di nëse ti ke patur mundësi të jesh në Shkodër qoftë herë të kaluara? Pa tjetër, unë në Shkodër, më thëmë, kam qenë shumë shpesh që vizitoj Shkodër, në është një qytet, në vjetër, në për është dimije, dhe në divetin shumë rahat aty në Shkodër, më thëmë, në divetin së kur me qenë në Kosovë. Bukur shumë, atëherë të presim edhe në studion në intervisën e rallës, kur do që të jesh dhe me projektet të reja. Fatoset e njëherë, faleminderit. Gjithashtu faleminderit për ftesën, suksese edhe ju. Ishim pikërisht me Fatos Kabashin, e në fakt ne patëm mundësi të njemi diçka më tepër mbi mozaikun Muri i Kujtesës, një mozaik i jashtëzakonshëm dhe sigurisht keni mundësi që edhe intervistën ta dëgjoni nëse keni humbur edhe me pamje, sigurisht në të kombinuar në kanalin YouTube Pikpamje.